Për më shumë se 2 orë ish drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Artan Diti dhe i shefi Interpol Tirana Artan Baraktari janë ballafaquar përpara prokurorëve në lidhje me dosjen Froku. I pari që ka dalë nga zyrat e prokurorisë së Tiranës ishte Artan Diti, i cili pranoi se me urdhër arrestin është njoftuar në datën 27 maj. Duke i qëndruar kështu versionit të tij të deklaruar dhe më parë në prokurori. Ni pas dieni zoti prokurori u ka vënë dieni për urdhër arrestin? Jo, vetëm datën 27 kur u shua në prokurori. Ndërsa i shefi Interpol Tirana deklaroi se kjo çështje do të zgjidhet në gjykat. Zoti Diti tha që nuk jemi njoftuar. Po hajde si që në të mohbetë. Pra gjeni zoti Diti? Diti dhe Baraktari janë në akuzë për shpërdorim detyre, se nuk ekzekutuan një mandat arresti për deputetin Mark Froku. Në deklarimet e dhëna përpara prokurorëve më herët, i shefi Interpol Tirana deklaroi se kishte njoftuar Didin për urdhrin e ardhur nga shteti belg për arrestimin e deputetit Froku. Fakt ky që është mohuar nga ky fundit, i cili deklaroi se ka mësuar faktin në 27 maj e më pas ja ka përcjellë prokurorisë së përgjithshme. Urdhri i lëshuar nga autoritetet e shtetit belg për arrestimin e Mark Frokut është ende një fakt i cili kompromenton në një skandal dy drejtorit më të larta të policisë së shtetit.